E trishtë futbolli shqiptar në zi, ndahet nga jeta ish-sulmuesi I njohur. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një lajm I trisht ka ardhur për futbollin shqiptar mëngjesin e sotëm, me ish-sulmuesin e flamurtarit, Anesti Vito që është ndarë nga jeta në moshën 52 vjeçare. Dyshohet se I ndjeri ka ndëruar jetë pas një arresti kardiak. Përveç flamurtarit, Vito ka luajtur dhe për Tiranën ku u shpall kampion në vitin 2000 dhe gjithashtu për Tomorin, Bylisin dhe Alpetrolin. Lajmin e ka bërë me dije vet klubi I flamurtarit me anë të një postimi në rrjetet sociale ku I shpreh dhe ngushëllimet.